Sintonim mes Emiliano Shullazi dhe ish-ministrit të brendshëm Zjarr Tahiri ka quajtur Lulzim Basha kërkesën e tyre për thirrjen e ish-kryeministrit Sali Berisha për dëshmi. Duke u akëmbyer mbi emrat si për të diktuar iden publikisht se Shullazi e Tahiri janë një, Basha deklaroi se kjo ishte përpjekje e koordinuar e tyre me urdhër të Edi Ramës. Ti kërkosh Edi Ramës të luftoj krimin e organizuar është njësoj si ti kërkosh të luftoj vetveten, tha Basha duke përsëritur kështu të njëjtën frazë që tha ditën e deklaratave të ambasadorit Amerikan. Donald Lu tha ndër të tjera se Shullazi vijonte aktivitetin kriminal nga burgu. Ministri i Financave është shprehur optimist për mbarvajtjen e ekonomisë këtë vit, duke theksuar se rritja ekonomike do të jetë më e lartë se parashikimet fillestare të bëra nga dikasteri i tij. Ministri i Financave është shprehur optimist për mbarvajtjen e ekonomisë këtë vit, duke theksuar se rritja ekonomike do të jetë më e lartë se parashikimet fillestare. Në një takim me mediat, ai ka bërë edhe një bilanc të parë të aksionit kundër informalitetit, duke theksuar njëkohësisht se tatimi mbi vlerën e shtuar do të shtrihet tek bizneset e vogla për ja shtuar zejtarët e shitësit në tregjet e bashkive. Ndryshimi i përgjegjësisë që do të thotë nga biznesi i vogël në biznes të madh, në pak ditë janë 626 subjekte. Numri i paguesve të rinj të regjistruar në pak ditë është 1263. Rritja e xhiros e krahasuar me të njëjtën periudhë një deri në 8 tetor me 2016 është 23%. Rritja e kuponave për të njëjtën periudhë është 33%. Ne jemi fokusuar në aksionin anti-informalitet tek sipërmarrja e madhe dhe besoj me atë ndryshim që do të bëjmë në shtrirjen e TVSH-s deri në nivelin 0, ne besojmë që do ta ndihmojmë formalizimin e ekonomisë dhe sigurisht që ky formalizim do të bëhet pa asnjë rritje çmimi, sepse 20% që është në kosto të çmimit final dhe çmimit i vendos tregu si vendosim ne, dhe për biznesin e vogël do të kemi një deklarim të thjeshtësuar një herë në 3 muaj